Ministër I Drejtësisë, deputet, zonja dhe zotëri të pranishëm në këtë ceremoni, së pari dëshiroj t'ju falenderoj për prezencën dhe pjesëmarrjen tuaj sot në këtë ceremoni të nderimit dhe të mirënjohjes të një personaliteti të rëndësishëm dhe të një miku Shqipërisë dhe shqiptarëve, në një ceremoni e cila përkon sot me 19 tetorin, momentin e lumturimit të Nën Terezës, e cila në shtatorin e këtij viti u shpa dhe Shën Tereza e Kalkutës. Distinguished President Schwimmer, Your Excellency, Ambassador Sattler, Mr. Minister of Justice, honorable members of the Parliament, ladies and gentlemen. First of all, from the outset, I would like to thank you for your presence and participation today in this award ceremony, which represents also the expression of our gratitude and appreciation, which coincides exactly with this date, October 19th, which in addition and furthermore reminds us of the moment of the beatification of Mother Teresa, who ever since September 4th of this year is called, proclaimed, and known as Saint Teresa of Calcutta. Me gjithë koincidencën shumë të bukur të kësaj date, arsyeja e organizimit të këtij aktiviteti sot është e ndryshme. Despite the very pleasant coincidence of this date, the reason behind organizing this activity today is a completely different one. Sot jemi mbledhur për të shprehur mirënjohjen ndaj një miku të mirë të Shqipërisë dhe shqiptarëve, I cili në kapacitete të ndryshme, por veçanërisht në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Evropës për periudhën 1999-2004, ka dhënë një kontribut të vyer në konsolidimin e institucioneve demokratike dhe të shtetit ligjor në Shqipëri. Ndaj, më lejoni edhe një herë të uroj mirëseardhjen në Shqipëri dhe në institucionin e Presidentit të Republikës, zotit Walter Schwimmer. Mirë se keni ardhur sërish në Shqipëri, zoti Schwimmer. Today we are gathered to express our gratitude to a good friend of Albania and of the Albanians, who in different capacities, but especially in that of the Secretary General of the Council of Europe during the period 1999-2004, has provided a valuable contribution to the consolidation of democratic institutions, the rule of law in Albania. So let me once again welcome to our country and to the office of the President of the Republic, Mr. Schwimmer. Welcome and good to have you back, sir, to Albania. Zonja dhe zotëri, prania e zotit Schwimmer sot në Tiranë na bën të reflektojmë dhe të kujtojmë rrugtimin ton jo të lehtë në Këshillin e Evropës. Organizat kjo që për ne shqiptarët ka një ndjeshmëri dhe rëndësi shumë të veçantë. Ladies and gentlemen, Mr. Schwimmer's presence in Tirana today makes us reflect and remember our not-so-easy journey towards the Council of Europe, an organization that for Albanians holds a sensitive and very special significance. Antarësimi I vendit në Këshillin e Evropës simbolizonte hapin e parë drejt vizionit dhe integrimeve euroatlantike të pasërënies së komunizmit në Shqipëri. Our country's membership in the Council of Europe symbolized the very first step taken towards fulfilling and realizing our Euro-Atlantic integration's vision right after the fall of communism. Kujtoj se në fillim të viteve 90, Shqipëria rendite jo vetëm vendi më I varfër I Evropës dhe ndër më të varfrit në botë, por edhe vendi me rekordet ndër më të këqijat në nivel botëror për sa I përket respektimit të drejtave themelore të njerëzit. I recall that in the early 1990s, Albania was ranked not only as the poorest country in Europe and among the poorest in the world, but also as a country with the worst records on the world level in terms of respecting the fundamental human rights. Shqipëria dilte nga një izolim I skajshëm 45 vjeçar, duke numëruar
me mira shqiptar të burgosur, të internuar, të persekutuar, të ekzekutuar dhe qindra të mbetur pa varre për shkak të bindjeve politike, të orientimeve dhe besimeve fetare, apo edhe lidhjeve familjare. Albania came out from a 45 years long extreme isolation, counting thousands of Albanians imprisoned, exiled, persecuted, executed, and hundreds others that remain without graves because of their political affiliation and convictions, orientations, and their religious beliefs, or even their close family ties. Pronat e shqiptarëve u tjetërsuan dhe u shtetëzuan në mënyrë ekstreme, me pasoja të rënda dhe afatgjata për zhvillimin ekonomik, social dhe politik të vendit. Albanian properties were seized and nationalized so far in that extreme, producing serious long-term consequences upon the economic, social, and political development of the country. Ndaj dhe vlerësoj se antarësimi I vendit në Këshillin e Evropës në vitin 1995 ishte hapi I parë I ndarjes nga e shkuara e izoluar komuniste. And that is why I deem our country's membership in the Council of Europe in 1995 as the very first step of splitting and breaking free from our isolated communist past. Ishte një ngjarje e madhe për Shqipërinë dhe shqiptarët në tërësi pasi kishin nisur të përmbushej ëndra europiane. It was a great event for Albania and Albanians overall because the European dream was being fulfilled. Në mënyrë institucionale, vendi po integrohej në strukturat europiane, duke përmbushur një dhe nga shumë prej standardeve të dhunuara dhe të munguara, e që në thelb të lidhura ngushtë me respektimin e lirive dhe të drejtave themelore të njerëzit dhe të drejtën mbi pronën. The country was being institutionally integrated into the European structures, fulfilling and meeting one of the many violated and still missing standards, which essentially closely link to the respect of the fundamental freedoms and human rights, and also to the right about property. Më pas, rrugtimi euroatlantik u pasua me antarësimin në NATO, në aleancën më të madhe politike ushtarake të planetit dhe me marrjen e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Procese që përveç sigurisë garantojnë një zhvillim të qëndrueshëm të vendit. Later on, our Euro-Atlantic journey was followed and continued by our NATO's accession, joining the greatest political and military alliance of the planet and obtaining the candidate status in the European Union, a process that produces and brings about, besides the security, also the assurance of the sustainable development of the country. Për këto arsye, por jo vetëm, një çerek shekulli pas rënies së komunizmit, një pjesë të mirë të agjendës sime institucionale këtë vit, ja kushtova vizitave në institucionet kryesore të Këshillit të Evropës, NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Due to these reasons, but not only them, a quarter of a century after the fall of communism, I dedicated a good part of my institutional agenda this year to visits to the main and key institutions of the Council of Europe, of NATO, and of the European Union as well. Në muajin mars, vizitova institucionet kryesore të Këshillit të Evropës dhe pata mundësinë të takohem me drejtuesit e tyre më të lartë. In March, I visited the main institutions of the Council of Europe, and I had the opportunity to meet with their most senior executives. Me krenari legjitime në të gjitha takimet, theksova ndër të tjera se që prej antarësimit në Këshillin e Evropës, Shqipëria ka qenë dhe mbetet e angazhuar dhe e përkushtuar për konsolidimin e shtetit së drejtës dhe respektimin e të drejtave të njerëzit, por edhe kontribuese aktive në përballimin e sfidave me të cilat po ballafaqohet I gjithë kontinenti evropian.
With legitimate pride in all those meetings that I held, I emphasized, among other things, that ever since its membership into the Council of Europe, Albania has been and remains engaged and committed to consolidate the rule of law and to respect the human rights, but to also actively contributing to overcome the challenges facing the entire European continent. Nderuar zonja dhe zotëri, në këtë rrugëtim relativisht gjatë dhe as pak të lehtë, nuk kemi qenë asnjëherë vetëm, por kemi gëzuar mbështetjen e vyer të shumë miqve dhe vendeve mike, për të cilët mendoj se kemi detyrimin që minimalisht të shprehim mirënjohjen tonë. Distinguished ladies and gentlemen, throughout this relatively long and not so easy journey, we were never alone, but we enjoyed the valuable support of many friends of the amicable countries, for which I think we face and have an obligation to at least express our gratitude. Në listën e këtyre miqve, një vënderi sigurisht që zë dhe zoti Walter Schwimmer, i cili veçanërisht gjatë periudhës që ka qenë sekretari përgjithshëm i Këshillit të Evropës, ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për promovimin e të drejtave të njerëzit, të demokracisë dhe shtetit ligjor në Shqipëri. In the list of these friends, a place of honor is reserved, of course, to Mr. Walter Schwimmer, who, especially during the period that he served as the Secretary General of the Council of Europe, provided an extraordinary contribution to the promotion of human rights, democracy, and the rule of law in Albania. Gjatë kësaj periudhe, por edhe më pas, zoti Schwimmer ka vizituar shumë herë Shqipërinë dhe ka patur kontakte të rregullta e miqësore me autoritetet dhe politikanët shqiptar. During that period, but even after it, Mr. Schwimmer frequently visited Albania several times and has maintained regular and friendly contacts with the Albanian authorities and politicians. Por mandati i zotit Schwimmer si sekretari përgjithshëm i Këshillit të Evropës përkoi edhe me momente shumë të rëndësishme për Kosovën. Dhe në këtë kontekst dëshiroj të shpreh gjithashtu mirënjohjen edhe për përkrahjen e çmuar dhe shumë domethënëse që ai i ka dhënë aspiratës së popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. However, the mandate of Mr. Schwimmer as Secretary General of the Council of Europe coincided with important moments for Kosovo, and in this context, I would like to express also our gratitude about the valuable and very significant support that he has given to the aspiration of the Albanian people of Kosovo for their freedom and independence. Fal edhe mbështetjes së zotit Schwimmer, sot Kosova është një shtet i pavarur dhe kontribues aktiv për paqen dhe stabilitetin e Europës juglindore dhe kontinentit evropian në tërësi. Thanks also to the support of Mr. Schwimmer, Kosovo is at the present day an independent and active contributor to peace and stability in Southeast Europe and the European continent in general. Për gjitha këto arsye, por jo vetëm, dëshiroj që në praninë tuaj t'i shpreh zotit Walter Schwimmer në emër të gjithë qytetarëve shqiptar dhe timin personal mirënjohjen përmes nderimit dhe akordimit të një prej medaljeve më të larta që ne shqiptarët nderojmë miqt dhe partnerët tanë, medaljen Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Due to all these reasons, but not only them, in your presence, I would like to express to Mr. Walter Schwimmer, on behalf of all the Albanian citizens, my personal gratitude by awarding him with one of the highest medals that we, Albanians, honor our friends and partners, with the Gjergj Kastrioti Skënderbeu medal. Dhe përpara se ta mbyll fjalën time, lejoni që ta falenderoj përzemërsisht zotin Schwimmer për pranimin e kësaj medalje, për pranimin e kësaj mirënjohje nga ana jon, si dhe t'ju falenderoj edhe një herë të gjithëve, zoti ambasador, zoti ministër, të nderuar deputet, personalitete, përfaqësues të botës akademike që mbështetet organizimin dhe natyrisht me prezencën tuaj ja shtuat më shumë nderimin këtij akti dhe këtij vlerësimi të shtetit shqiptar për një mik të vyer. And before I close my remarks, please permit me to wholeheartedly thank Mr. Schwimmer for accepting this medal of gratitude, and also to thank you all, Mr. Ambassador, Mr. Minister, distinguished personalities, academicians, for being here in this ceremony today, honoring Mr. Walter Schwimmer in this ceremony held at the office of the
President of the Republic, and your presence added a great value to us honoring this precious friend. Thank you. Presidenti i Republikës I jep Sekretarit Përgjithshëm të Këshillit të Evropës për periudhën 1999-2004, zotit Walter Schwimmer, dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në vlerësim të mbështetjes dhe ndihmës së dhënë në cilësinë e Sekretarit Përgjithshëm të Këshillit të Evropës, por jo vetëm, për mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe konsolidimin e institucioneve demokratike, shtetit të së drejtës në Shqipëri, si dhe për përkrajën e çmuar e shumë domethënëse të aspiratave të popullit shqiptar të Kosovës për liri dhe pavarësi. Presidenti I Republikës Gjergj Nishani. The President of the Republic awards to the Secretary General of the Council of Europe 1999-2004, Mr. Walter Schwimmer, the Gjergj Kastrioti Skënderbeu Medal, in recognition of the support and assistance provided in the capacity of the Secretary General of the Council of Europe, but not only in it, to the defense of human rights and for the consolidation of democratic institutions of the rule of law in Albania, and also for the precious and very meaningful support given to the aspirations of the Albanian people of Kosovo for freedom and independence. The President, Gjergj Nishani. Mr. President, Excellencies, Ambassadors, Ministers, ladies and gentlemen, I feel very privileged and honored by being decorated with this high order of Albania by the President of your country. And in particular, as this happens on a day which is dedicated to Mother Teresa, the greatest daughter of your people, whom I always admired very much, and who is one personality who really deserved the Peace Nobel Prize, as she was a defender of peace and reconciliation and humanity. And I have in my office at home on the shelf 2 souvenirs from Albania. One is a silver portrait of Mother Teresa, and the other one, you will not guess it, is a small marble bunker, which I received in the Rogner Hotel in my first visit to Albania in 1991. And why do I have this marble bunker still on my shelf? It reminds me of the tremendous development of your country. Development from a country which was so isolated, you know that much better than myself, until the change. And now, as you have also mentioned, Albania is a member of the European family of democracies, is partner in the Euro-Atlantic Partnership, is knocking at the door of the European Union, is recognized as a candidate. And I'm proud that the Council of Europe could contribute to this development, that the values of the Council of Europe, pluralist democracy, rule of law, and human rights, are the values of the Albanian democracy, of the Albanian Republic. And therefore, I think it's not only a decoration for myself, but for all those in the Council of Europe who helped Albania in this tremendous development, that we can see Albania as a full-fledged democracy and member of the European family today. And therefore, I keep, as a reminder, this marble bunker in my office to see what happened in a very short time, 25 years. But what was achieved economically, socially, with a view to democracy, to human rights, to rule of law, is really fantastic. And I would like to use the opportunity to congratulate Albania for this development, and thank you once again, Mr. President, for this high decoration.